Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Ja çfarë do të ndodhë sonte në finalen e madhe. Këto janë surprizat e produksionit për finalistët. Sot është fundi i edicionit të katërt, ndërsa katër finalistët Rozana, Laerti, Gjesti dhe Egli po shijojnë momentet e fundit në shtëpi. 19 prill është pikërisht dita e sotme që do të zhvillohet finalja e madhe. Për herë të parë finalja nuk do të mbahet në një studio të vetme, por në dy ambiente të ndara, duke sjellë një risi në prezantimin e këtij eventi. Në mesin e artistëve që do të ngjiten në skenë janë Besa Kokëdhima, Tiri Gjoci, Klajdi Musabelliu, Redon Berani, Kelly, Viserlo, Petro Xhori dhe Riki. Nuk do të mungojë asnjë performancë speciale nga vetë Gjesti, i cili pritet të surprizojë publikun.